Ditën e hënë u zhvilluan mbledhja e Këshillit Bashkiak në Durrës, ku nuk u miratuan dy vendime të rëndësishme për qytetin. Kështu, pikat me numër 14 dhe 15 të mbledhjes së Këshillit morën votat kundër të këshilltarëve të opozitës. Konkretisht, pika 14 lidhej me projekt dokumentin e programit buxhetor afatmesëm për vitin 2025-2027, që nuk arriti të kalonte pasi mori 23 vota pro dhe 9 kundër, ndërkohë që nevojitesh 26 vota pro. Pika tjetër që u votua kundër nga këshilltarët opozitar dhe që u shoqërua me replika, lidhej me krijimin e njësisë së koordinimit të procesit të legalizimit, një drejtori e re kjo që do të funksionojë pranë Bashkisë së Durrësit, ku pritet të punësohen 20 punonjës. Kështu, në bazë të vendimit të Këshillit të Ministrave, kjo drejtori që do të ngrihet pranë çdo bashkie do të fokusojë punën e saj në koordinimin e punës me Agjencinë e Katastrës, në mënyrë që procesi i legalizimit të mbyllet brenda vitit 2026. Ndër pikat e tjera të rendit të ditës që kaluan në Këshill ishin ajo për familjet përfituese të ndihmës ekonomike, disa ndryshime në vendimin e Këshillit Bashkiak për miratimin e sistemit të ri të adresave të Bashkisë Durrës i ndryshuar, një sër vendimesh nga të cilat përfitojnë grante, banesa individuale dhe apartamente, tjetra familje në të gjitha njësitë administrative të Durrësit në kuadër të programit të rindërtimit, si dhe vendime të tjera.